Cili është dallimi mes ankthit dhe depresionit? Dallimet janë të mbaja shumë në fakt, nuk duhet përzihen. Kanë simptomat përbashkëta, po kanë shumë. Po depresioni është një ngjecje e kaluara, ajo që ne që thellohen shumë brenda vetes. Po kontraktohen aty, ngjecin aty. Është, më thënë, vazhdimisht ka tema mërzije, vazhdimisht janë të mërzitur. Varet çfarë lloj depresioni, se ka disa lloje të depresionit. Te ankthi është te ardhmja. Do ndodhi kjo, do bëhet kjo, do kaloj kjo, deri sa fillojnë, aq shumë fillojnë të besojnë që do t'i ndodhi, sa për shembull, ke raste të çrregullimet obsesive kompulsive për shembull, që fillojnë shpikin dënim, do të thënë e ardhmja duhet të ndodhi, si e dua unë, përndryshe do dënohem nëse nuk e bëj. Ato e shpikin i dënim. Për shembull, do thotë, po se bora dorën tre herë, kështu do vdesin nana. Dhe janë bindur të kjo gjë. Ndaj edhe funksionet intelektuale të ankthit fillojnë bie se je vazhdimisht out, vazhdimisht je jashtë. Çfarë do ndodhi? Çfarë do ndodhi? Të ndërkohë depresioni fillojnë, si thon, maturohen, janë më të duke si më të matur, më të pjekur, më sigurisht varet çfarë lloj depresioni. Po. Nuk flasim për çrregullim bipolar 1, është tjetër temë. Po. Kur duhet për ata që po na dëgjojnë, kur duhet një person me e ditë që është momenti duhur, nëse kanë simptoma ankthi, ato ku paniku, me u drejtu të përtrajtim, të një psikolog ose të një psikoterapist? Sot është bërë shumë e lehtë, kjo është bërë shumë relative, është shumë është bërë relative, sa unë si terapist, dhe më thënë, më jep ma shumë në një frustrim kërë e mendoj, duhet vetë të luftoj përgjegjësinë vetë. Moment kur kalon çrregullim, është ndihet, dallohet, fillojnë të ndalin për shtëpi, por nuk është çështje fillimit. Çrregullimi i ankthit nuk kap si depresioni deri më dal. Çrregullimi i ankthit të gjithë, po ti dëgjosh shqetësimet e para, thotë, ka filluar para 7 vjetëve, ka filluar para 3 vjetëve, isha në peshkim me shokët vetë kur më erdhi. Vup. Nuk është që ka trigger. Sigurisht ka tipologji që të jep të dhëna që janë predispozita për të qenë tip anksioz. Dakor, si te depresioni, janë ngjarjet në jetë. Është historia familjare. Që, më thënë, kur vjen të ankthi më, ti i ke lënë përgjegjësitë e tua. Alarmi për këtë është, prit të ndarje e përgjegjësive më herët, para se të fillojnë simptomat e ankthit. Simptomat e ankthit vinë kur akumulohen shqetësimet, do 2 vjetë të marrë relativisht edhe të depresioni. Relativisht është 2 vite që do të marrë që të manifestohet në atak paniku, që zhvillim ankthi generalizuar, në fobi të ndryshme. Merë 2 vite, ti 2 vite ke kohë, ti shofish alarmet. Stresi jetës përditshme është bërë temë që dhe një realisht nuk di si ta trajtosh. Sepse kur e shef se shqetësim, çfarë është pra të shqetësim, lidhet me informacionet,